sezon veror ka sjell pak frymarrje për operatorët turistik që po përpiqen të rikthehen normalitetit. Durrësi mbetet plazhi më i frekuentuar në të gjithë vijën bregdetare shqiptare. Kjo ka të bëjë me shtrirjen dhe mundësinë për të ofruar edhe turizëm masiv. Sipas vetë operatorëve, ka frekuentim më të lartë të turistëve të rajonit si nga Maqedonia e Veriut apo Serbia, por pjesën më të madhe e zënë turistët e Kosovës. Ndërsa pushuesit vendas preferojnë ta frekuentojnë në fundjavë ose plazh ditor. Megjithatë, bregdeti i Durrësit nuk i ka shpëtuar këtë vit problematikës që lidhej me ndarjen e plazheve, ku nuk munguan edhe aksionet e policisë në mes të sezonit. Megjithëse përpara mikrofonit nuk mund të flasin hapur mbi situatën e krijuar, subjektet që operojnë përgjatë vijës bregdetare në Durrës tregojnë se ndarja e plazheve këtë vit u bë me vonesë. Aplikimet u mbyllën në maj, ndërkohë që hoteleria dhe subjektet që kishin plazhe duhet të kishin nisur aktivitetin dhe të prisnin kupon gjatë atij muaji. Në Korrik u bën ndarja zyrtarisht e stacioneve të plazhit. Po kështu, ky sezon është shoqëruar dhe me rritjen e çmimeve, duke reflektuar politikat agresive që ndërmorën hotelet me 4 dhe 5 yje në zonën e Durrësit për shkak të pandemisë, duke ofruar ulje drastike dhe duke i marrë punën operatorëve më të vegjël. Gjatë këtij muaji, sezoni veror arrin kulmin e tij, ndërsa deri tani mbi popullimi i plazheve duket se i përket të shkuarës.